Komunitetet fetare mesazh të fort politikanëve. Këshilli ndërfetar i Shqipërisë, duke marrë shkas nga situata aktuale, i ka bërë apel politikanëve që të zgjidhin krizën me dialog dhe vetëpërmbajtje. Komiteti Mysliman i Shqipërisë, Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë, Kisha Katolike e Shqipërisë, Kryegjyshata Botërore Bektashiane dhe Vllazëria Ungjillore e Shqipërisë apelojnë për zgjidhje të konfliktualitetit të tej zgjatur, i cili po thellon dhe më shumë varfërinë e shqiptarëve, ikjen e tyre, dobësimin e institucioneve demokratike në vendin tonë, si dhe po dëmton imazhin e Shqipërisë përpara botës, deklarata e tyre. Këshilli ndërfetar i Shqipërisë, Komuniteti Mysliman i Shqipërisë, Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë, Kisha Katolike e Shqipërisë, Kryegjyshata Botërore Bektashiane dhe Vllazëria Ungjillore e Shqipërisë po ndjekin me shqetësim situatën politike në vendin tonë, e cila ndikon drejt për së drejti në aspektin social, ekonomik dhe në të ardhmen e rinison, duke krijuar një gjendje të pasigurt dhe duke cënuar shpresën e një populli të vuajtur por vitale të fort për ballë sprovave me të cilat është përballur historikisht. Këshilli ndërfetar i Shqipërisë i bën thirrje politikës shqiptare për dialog dhe vetëpërmbajtje, si dhe për zgjidhje të konfliktualitetit të tej zgjatur, i cili po thellon dhe më shumë varfërinë e shqiptarëve, ikje në tyre, dobësimin e institucioneve demokratike në vendin tonë, si dhe po dëmton rënd imazhin e Shqipërisë për para botës. Ne të gjithë së bashku duhet të këmbgulim fort tek virtyti shpresës, që po plagoset dita ditës, duke i bërë thirrje të gjithë faktorit politik të lërë me njën dhunën verbale apo fizike, për çmimin e kundërshtarit politik dhe të gjejnë me do e mos zgjidhje në dobi të gjithë shoqërisë shqiptare, të atyre nënave dhe babalarve fisnik që ushqyen brezat me dashurinë e shenjtë për këtë tokë dhe sidomos të rinisë tonë, e cila meriton një vend me një të ardhme shpresë plot. Lusim Zotin për më shumë dashuri, mirëkuptim dhe bashkëpunim. Zoti bekof Shqipërinë dhe popullin shqiptar. Me respekt, Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë.